Sigurimi i ngrojes për sezonin e dimrit do t'ju kushtojë më shtrenjtë qytetarëve për shkak të ngritjes së çmimit të lëndëve djegëse. Ulja e temperaturave gjatë kësaj periudhe ka bërë që qytetarët i drejtojnë dyqaneve për më tepër lëng djegëse për ngroje, kryesisht gaz dhe dru. Rritja e kërkesave të qytetarëve për gaz të lëngshëm dhe lëndë drusore në këtë sezon ndikon në rritjen e çmimit të këtyre lëndëve ngrose. Krahasuar me një vit më parë, çmimi 1 metër kub dru është rrit nga 26.000 deri në 30.000 lekë. Sa është çmimi dru? Çmimi është 30.000 lekë metri, është këtu në fushë, direkt, që vjen nga mali. Dhe, po, me vitet e tjera është ngritur 5-6.000 lekë për metrë, më shumë se sa vitet e kaluara. Prandaj që populli mundohet të blenë, por është mjaft vështirë domethënë që ta arrit këtë kosta që ta blej. Drut vin nga pyjet e marrëdhënieve, nga biza e marrëdhënieve. Vin me letra të rregulla domethënë faktikisht, por janë goxha shtrin. Me kostën është goxha shtrin. Po, shire blejnë njerëzit dikush, po. Do ka ai që ka për blerë 2-3 metra, do mundohet të blej 1 metër, 2, sipas se përballon dot kostën e blerjes. Se përballon dot. Këtë situatë është mjaft e vështirë. Me vitet e tjera, domethënë nga vitin në vit vjen duke rënë, domethënë çdo gjë është ngritje. Si dhe çmime të tjera, por druja do të mos. Njëri thotë do blejmë drunë se përballojmë korrentin. Korrenti është goxha, druja po shkon goxha, prandaj është mjaft e vështirë kjo punë. Prandaj këtë punë e di vetëm shteti jon, domethënë. Ta di zgjedhën këtë punë. Qytetarët shprehin të shqetësuar për këtë rritje të ndjeshme të çmimi. Sipas tyre, kjo situatë është e papërballueshme. Është shtrenjtë është. Ku ti ne jemi pa pension, pa gjë? Ku të marrim ato lekët 30.000 lekë metri? Ku të na leverdis? Ku ti gjejmë ato lekët neve? Kush na jep? Korrenti na s'po paguim dot korrentin, është shtrenjtë. Me dru është më ndryshe. Po, me dru sigurisht është më mirë. Edhe ngrofja që bëhet më mirë. Për marrë, janë rritur gjithë çmimet, jo vetëm dru. Po jo vetëm drut, janë, po ti do ka si gjithë çmimet janë rritur. Janë rritur shumë, ju e dini shumë mirë. Nga viti në vit çmimet e lëndëve ngrose po rriten në mënyrë të konsiderueshme. Rritja e ndjeshme ka pësuar edhe çmimin e gazit. Një bombol gazi 10 litër shitet 15.000 lekë, pra është rritur me 3.000 lekë. Pavarësisht rritjes së çmimeve, qytetarët duhet të zgjidhin alternativën më të mirë. Për momentin konsumatorët duket se nuk kanë zgjidhje tjetër dhe janë afruar më shumë ngrojes me dru.